Prej cilit qast jeni arrestuar dhe po qëndroni në, në Shqipërinë tonë madhështore? Ну, если считать вместе с 9 месяцами, проведенными в тюрьме, то уже больше полутора лет. Nëse do të llogaris, do të thonë edhe 9 muaj të qëndrimit tim në burg, atëherë është më shumë se një vit e gjysmë. Më shumë se një vit e gjysmë. Për çfarë u dënuat në Shqipëri dhe ku e vuajtët dënimin tuaj 9 mujor? На 20 гушт на то виде дюме 20... По подозрению в шпионаже. Unë jam akuzuar për spionazh. Do të thënë, kemi në studio një spionë ruse.